logika që po e shoh që dy ose tri raste, kohët e fundit është që veprimet cilat janë shumë problematike, që mbulohen me me e një të drejtet qeverisë me vepru diqka. Po shëndrojnë në logikët, po shëndrojnë në metodë punës qeverisë Kosovës. Në gjithë e që Kosova ka drejt me vepru ashtu me tabelat, në gjithë e që Kosova ka drejt me luftu kontrabanden, i kemi të kjarta këto qështje. Mirë po, ajo fjala që të kesh drejt nuk mi duhet të jetë gjithmonë prezentë në qeverisje, përshkak se jo gjithmonë këto veprime jënë të thjeshta, jo gjithmonë këto veprime mund të meren si kur Kosova të ishte një një vendi cili e ka stabilizuar shtetsin e për një kohë shumë gjatë. Njëtën kohë, ne edhim që edhe... edhe në vendet tjera, në gjitha vendet kur jemi disa ditë para zxedjeve, gjitha qeverit rezervohen me marrë dhe primet cilat mundën me shkaktu tensione, mundën me shkaktu përleshje, përshak se s'ka nevoj, në të luftimi kontrabandes për etë dhe 4 ditë, shemë mu të marim. Uh, Ju për me një Definitivisht të që, def, po, absolutisht. Definitivisht duhet me thonë që Kosova duhet me luftu kontrabandën, duhet me tregu sukses në këtë kët luft, por po them edhe njëherë janë disa punë që nuk bohen vonë edhe disa ditë nëse, nëse ka prit qeveria që 7 muaj e i ka pas informacionet inteligente se qa po ndodhë, gjithë i kem ditë ka pas informacionet inteligente dhe ma herët. edhe vendos tash mi marrë një aksion, po besoj që s'po di, nështë ta qeveria di ma mirë, po mu nuk pëmdo këtë që po le shijet mirë në këtë kohë.